thënë drejtën dhe situata e mbrëmshme ishte pa parashikuar, ku intensiteti i rreshqive shkaktoi dëme të mëdha në infrastrukturë, kanale vadice, kanale kulluse, në ura, në shumë vene të rëndësishme që kanë bënë me jetesën e qytetarëve. Edhe kjo, siç e shikoni këtu, është një lum me rrëmbim të jashtëzakonshëm. Siç e shikoni pjesa e ordinaturës janë shumë kështu. Nërë pa menduar në herë, një sasi reshë shërame për një sitë kusë që s'ka ndodhë në herë, pa këtë është 50 vjetë të funit, por ne me grupe pune duke mbledhe dhe shtabin e emergjensë, po ashtu dhe shtabin e bashkisë, jemi shpërndarë në për gjitha njësitë administrative, po evidentujmë damet reale, mundësin për t'i përbalohë këty në dameve, por një fatë mirë, dhe një sihari që mirë është se s'patëm daptime në shpia dhe njërës, dhe gjitha këtë tjera t'irë për anë, me një kamullë, me një punë, me një mështetje, po ashtu në u gjithë ofër edhe me në përmes takimeve të telefonatave të me prefekturën, me emergjensat civile, dhe do bëhet një evidentimi plot me komisioni vlerësuse për të po damet reale që ka shkaktu kjo situatë. Normalisht që këto nuk mund të kapërcen me njëherë, por janë të evidentume, po vazhdojmë të evidentume. Me qenë se edhe sasia reshjeve të vazhdojmë të bjerë, edhe këto minuta që jemi këtu, edhe besoj që ne do të marrim ato masa të riparojmë edhe do të nërhyjmë të ato pjesë më kryesore emergjente, të cilat kanë të bëjnë me lidhen me fshatrave, që kanë të bëjnë me vendosjen e urave të përshkuar fëmijët në shkollë mos e pas problematika, dhe për shumë probleme tjera që i shohim si pjesë më të rëndësishme të mbarvajtjes të qytetarëve. Normalisht këtë duni mbështetje financiare, se edhe vetë fundi i emergjencave tash i kufizuar, mos më thon bile si është i pamundur për me kapërcyer në vështirësi të mëdha, por ne duhet ta bëjmë të mundshme sa më eficient përdorimin e këtij buxheti, duke pas parasysh dhe duke u mbështetur gjithnjë edhe tek klima kontributi që japin në emergjencat civile. Kështu që edhe kontaktet tona të më vonë dhe të sotme me drejtues kryesor të emergjencave na është premtuar dhe besoj se do të na ndihmojë për të kapërcyer këto situata.